Normalisht për mendimin tim një ndeshje e fortë, ndeshje e fundit kontrolluese këtu në Antalya dhe vërejt, dhe më thonë shihet qartë që ka një lodhje nga është paraqitur një lodhje, domethënë nga ana e gjithë futbollistëve, pasi që është dita fundit e përgatitjeve dhe unë mendoj domethënë që e fillum shumë keq ndeshjen. E fillum shumë keq ndeshjen me dy gabimet tona që normalisht nuk na lejohet të ndodhin dhe pastaj duke fillu ndeshja ne u futëm loj, po normalisht nuk i arritëm që të barazojmë ose të marrim një rezultat pozitiv. Zakonisht për herë domethënë të ndeshjet e fundit janë pak të veçanta pasi që kombet më ose lodhja është e paraqitshme te gjithë futbollistët dhe u mendoj domethënë që pozitive kjo ndeshje dhe kjo gjithë përgatitje është ajo që nuk ka futbolist lënduar, do të thonë do futemi në kampionat me gjithë fondin e futbolistëve. Kjo është një sinjal pozitiv. Është mirë, normalisht është mirë gjithmonë të fitohet, po duke pas parasysh ato ndeshje të tjera, do të thonë që kemi bërë shumë luajtje mirë dhe kemi pas rezultate pozitive. Sot do të thonë për herë të parë rrifemi, humbasim. Në momentin që nuk është tragjike, pasi që dihet ndeshje kontrolli, ne duhet të futemi me mentalitet fitues në kampionat. Këto janë ndeshje kontrolli.